Atëherë, fakti që vendosa për të shkëputur nga resorti është jo se e kisha menduar apo planifikuar, sepse plani ishte që të punoja 2 vjet, siç ishte kontrata, edhe pasaj të shkëputesha, të shikoja mundësitë për të arritur sa më lart, sepse jam tip që nuk kënaqem, domethënë, duke ndërtuar në të njëjtin nivel. Kërkoj sa më shumë nga vetja, sidomos. Në këtë moment, pas një viti punë ose më pak se një vit, në palestër hyr një klient që e kisha një vit më pas, edhe më bëri ofertë nëse shkëputesh, mund të hapësh diçka tënde, por që është me rrezik. Kjo më pëlqeu si fakt, sepse kam qef të rrezikoj, kur bëhet fjalë për rritjen karrierë dhe si person, edhe u shkëputa, bëra kërkesën, dashë doreqen nga puna ku isha, dola në vete, fillova, do më thonë, një vit paka shumë, sepse nuk isha as patent që të një e këtej, por duhet filloja klasët nga e para, vuetjet që janë, do më thonë, me tren, me taksi, me metro, nga një klient e tjetri, vapa bënd vetën, por që është një rrugtim i bukur që dhe kur e kujtoj sot, them ja ka vlejtë. Paramendova, por nuk i kushtova shumë vëmendje, sepse sa më shumë ti kushtosh më vëmendje gjërave negative në këtë botë, aq më shumë të tërheqin. Edhe thjesht e mendova, thash, beqar jam, është sfidë që ja vlen, sepse po nuk rrezikova sot, nuk do rrezikoj kur të jem me familje dhe me njerëz që të kem përsipër përgjithësi. Edhe këtë mendova që thash do rrezikoj, sepse kam ardhur për diçka sa më lartë.